Serbia është pjesë e Republikës Kosovës, e një shteti sovran dhe të pavarur, dhe Kosova, Republika e Kosovës, si e tillë, është pjesë e bashkësisë ndërkombëtare e njohur nga më shumë se 115 shtetet e botës, dhe Republika e Kosovës, sovraniteti nuk do duhet të diskutohet nga askush. Ne kërkojmë madje edhe nga Serbia dhe shtetet të tjera të cilat nuk janë miqësore ndaj Kosovës që ta pranojnë realitetin e këtij vendi, prandaj nganjëherë ka deklarata që të bëjnë habitësh jashtëzakonisht shumë. Nuk do doja që të komentoja kryeministrin e Republikës së Shqipërisë dhe të ndikoja në thellimin e keqkuptimeve vetëm për një arsye, sepse Republika e Kosovës nuk ka asnjë shtet me të cilin e ka më afër se sa Republikën e Shqipërisë dhe me të cilin bashkëpunimi është kaq i jashtëzakonshëm si me Republikën e Shqipërisë. Pavarësisht nga deklaratat publike, ministrit tona, institucionet tona, qytetarët tanë, bizneset tona bashkëpunojnë në një rrafsh të jashtëzakonshëm si kur më parë dhe prandaj ndoshta të gjithë së bashku do duhet të flisni më pak dhe të shihni se si mund t'i ndihmojmë situatës më shumë. Nuk është e vërtet që ka nevoj, institucionet tona e kanë të reguar sakt me 24 shtator se sa janë të përgatitura për t'i dalë zot vendit edhe situatës, me një profesionalizm të jashtëzakonshëm e kanë menaxhuar situatën, rrezikun në atë të diel, dhe prandaj nuk ka nevoj për ide të cilat na çojnë në një periud me njërë mbas lufte në Kosovë. Ato kohë kanë kaluar, Kosova është shteti pavarur dhe si të tillë, si kërkojmë nga Serbia që ta njohë këtë realitet, ashtu kërkojmë edhe nga të gjitha shtetet e tjera që ta respektojnë këtë fakt dhe jo me deklarata të pamatura të vënë pikpyetje, të cilat janë më të panevojshme pikërisht në këto ditë kur duhet jemi shumë të mençur dhe të matur se çfarë themi dhe mbi gjitha çfarë bëjmë.